ke patur një publik të jashtëzakonshëm me cili vazhdimisht të ndiqte dhe me këtë vjen edhe respekti, nderimi, adhurimi që ka publiku për artistin e skenë. Nga ana tjetër është edhe lufta për mbijetesën në momentin se si e gjen artisti shqiptar veten sot, si duhet këndoj ashtu siç edhe ti, jo vetëm në skenë, por të kërkoj aktivitete në koncerte të tjera nëpër Evropë, apo gëzime familjare, dasma me radhë. Nuk e di se si e ka gjetur Irini veten në këtë moment. Në fakt një periudhë në fillim se demokracia nuk shkoja në dasma. Nuk e di, e kisha një tmerr të shkoja në dasma. Më duke që vetja si ANG-je. Nga që isha mësuar tërë jetën në skenat shqiptare dhe në skenat e botës. Se kam këtuar tërë jetën në skena. Po. Mi po duhet pa tjetër që të shkoja edhe në këto aktivitete kështu ku kishe publik shqiptar, sepse janë ato, duen parat, duhet niveli jetesës edhe janë të domosdoshme, sepse njeri po s'pati lekë s'ka si të mbijetoj dhe të jetoj. Dhe kështu që kalova, pasaj nuk do nja shumë gjatë dhe pasaj shkova në përdasma. Mi po kur pash publikun si bënte atje dhe kjo më kënaqi, me publikun je shumë afër, je kështu ballë për ballë me të, ose vjen të prek ti duke me mikrofon, duke kënduar ai vjen të përkëdhel, të puth, je shumë ngjitur me publikun dhe ajo që ka një gjë shumë e bukur. Pa diskutim që takim me publikun nga afër ti jep emocione apo jo? Po, ti jep emocione. Nuk shqetësohesh, nuk bezdisesh ndonjëherë apo jo, përkundër? Po ndonjëherë dhe bezdisem edhe i them atij të lutem se janë të sëmur. Që nuk të lën, unë jam duke kënduar, nuk të lën, ai vjen të mbërthen kështu. I them atij, ja bëj me shoqja, hajde. Edhe vjen ai dhe heq tutje. E kuptoj. Ndërkohë që një nga personazhet e tjerë të dashur të familjes, më përmendë babain që të këndonte, më përmendet edhe gjyshin që këndonte, njeriu më i veçantë në familjen tënde ka qenë nëna apo jo? Po, nëna ime. Po ajo këndonte apo? Edhe ajo këndonte. Të këndonte ty patjetër? Po, më këndonte. Çfarë të kujtohet? Më këndonte greqisht, më këndonte mua. Më këndonte ato këngët e vjetra polifonike. Mama ime donte këngët polifonike shumë. Shumë i donte këngët polifonike dhe më këndonte për shembull këtë këngën greqisht polifonike. Ti na susti loksene mu, aftus taksena pujse, more ksene mu. Është këngë kurbeti, që i ka ikur buri dhe që të bëj, më ke lënë një fëmijë vetëm këtu. Shumë edhe mbaj mend nga mamaja këtë këngë dhe kam kënduar këtë këngën. Më ftoi fshati Finik në një festival, edhe bëm në Athinë, edhe kur i thoshin atij që organizoi Ziso Luxit, i thoshin ata në Athinë, ata imprezarë, po ku e kishe këta i dhoni more që s'na e ke sjell një herë more? Ai dhon këtë bilbil, si këtë bilbil. Ku e kishe si s'na e solle më përpara ti këtë, i thoshin.